Nga një kompani që është vetëm në Ballkan. Në studion e të natë Ilvatare, ministri i Shtetit për çështjet vendore Bled Çuçi ka pohuar për herë të parë vendimin e majorancës për të ndryshuar kodin zgjedhor. Kodin zgjedhor që kanë bënë thersisht me element që lidhen me përgatitjen e zgjedhjeve, siç është lista e zgjedhjeve, që duhet tashmë duhet parashikuar që të bëhet listë zgjedhësish dhe për në nivel 61 bashkish të reja, sepse ato do të nxjerrin fitusin dhe kryetarin e ri. Apo për zazët të cilat janë ndarë në bazë të rrethit, tashi nocioni i rrethit nuk është më asë në ligjin e ndarës administrative teritoriale. Që janë disa ndryshime teknike që ne kemi bërë gati, kemi kohë që kemi bërë gati, por prisnim opozitën për ti miratuar. Çuçi dha komentet e para pas vendimit të gjykatës kushtetuese për të lënë në fuqi ndarjen e territorit me 61 njësi, duke i dhënë këtë përgjigje pretendimeve të opozitës. Është konfirmim i veprimeve dhe gjithë procesit që ka ndërmarrë majoranca në miratimin, hartimin dhe miratimin e një ligji kaq të rëndësishëm. Këtë gjë do ta shihet si një varg shpëtimi edhe për opozitën. Marrim me radhë argumentat e zotit Basha, nuk janë zbatuar kriteret dhe ato që ju keni konsideruar si propozimet miratuara dhe nga ndërkombëtarët. Qëndron? Absolutisht që nuk qëndron, sepse janë marrë parasysh dhe harta e re është produkt i vetëm i kritereve që ka miratuar Komisioni Parlamentar që u ngrit për këtë çështje. Kriteret, pa diskutim që kriteret janë zbatuar, i Basha le të referohet një studimi që kanë bërë dy profesorë të Luzanës. Pesë variantet janë një pasqyrim interesant i konceptit të qartë të ndarjes me bazë rrethit. Ai hodhi poshtë çdo aludim se harta e re është bërë për qëllime elektorale. Ne kemi një hartë e bërë sipas kritereve ndërkombëtare, kritereve strikte teknike dhe jo politike, të miratuar në formën që kërkon kushtetuta, të certifikuar tashmë edhe nga gjykata kushtetuese, kështu që mendoj që tani nuk ka më hapësira dhe vend për të diskutuar rikonsiderimin e një varianti të ri të ndarjes së re administrative teritoriale. Por si do të bëhet konsolidimi i 61 njësive të reja? Vërtet që mund të humbi punën një zyrtar në një komunë i cili nuk bënd asgjë. Praktikisht, po vetëm merrte para nga mund. Por nuk do ta marr me rrogën, por në fakt ama këto para që kursehen shkojnë për investime dhe për shërbime më cilësore, që në farë mënyre do krijojnë vende të reja. Në fund edhe një përgjigje për pretendimet e Aleantit Vangjel Lule se Himara është minoritet. Himara është një zonë e cila trajtohet si zonë funksionale, siç trajtohet e gjithë Shqipëria dhe është nënshtruar asaj analize dhe nuk është pjesë e përjashtimit që bëri komisioni për sa i përket komuniteteve ku kanë shumicë absolute minoritare.